Mirëmbrëma. Së pari, në lidhje me këtë konfirmim të vizitës së sekretarit të shtetit Antony Blinken në Tiranë javën e ardhshme, pra vetëm pak ditë nga sot, sa i madh është si zhvillim, sa i rëndësishëm është dhe çfarë mesazhesh prisni ju në këtë vizitë të sekretarit të shtetit? Është një lajm shumë i rëndësishëm, konfirmon edhe një herë pozitën e Shqipërisë në Ballkanin Perëndimor, përfshin edhe tekstin e qëllimit të vizitës si në Shqipëri, por edhe në Gjermani, tregon edhe një herë, dhe në tekst shkruhet qartë që vjen në Shqipëri pikërisht për të konfirmuar një aleat të rëndësishëm, siç është Shqipëria, shtet kyç në këtë aleancë me Amerikën, siç është Shqipëria në Ballkanin Perëndimor. Gjithashtu përmendet edhe Ukraina, integriteti i saj edhe mendoj që ka të bëjë edhe me një konferencë që do organizohet në Tiranë, ku do ketë dhe qëllimi dhe çështja e Ukrainës, por shikoj ardhin e sekretarit Antony Blinken edhe si një mbështetje për drejtsinë dhe për reformën drejtsinë. Nuk e shikoj se patjetër çështja e sigurisë janë ka të bëjë me Ukrainën, por mendoj që Amerika ka informacion të detajuar se çfarë zgjen në Shqipëri. Dhe ardhja e tij është vërtet një lajm shumë i mirë për gjithë shqiptarët, progresistë dhe që për herë kam pasur vëmendje dhe syt nga Amerika për ta pasur si model demokracie dhe edhe ecje përpara. Pra ju thoni që mund të ketë një mesazh, le të themi në kuadër të kontekstit të brendshëm të Shqipërisë për te një agjendë më të gjerë europiane që do të ketë zoti Blinken dhe në lidhje me këtë, çfarë duhet të presim? Nuk mendoj që mund të ketë, për jam e bindur që do ketë, sepse përpara një jave ne kemi pasur një deklaratë shumë të fortë nga ambasada amerikane në Shkodër, e cila e quajti spaku një bizhu, e quajti një diçka me vlerë për shqiptarët dhe për të ardhmen e Shqipërisë. Dhe në këto stuhira që po ndodhin, ku spaku për herë të parë po funksionon fikse që ka kushtetuta, si një pushtet i pavarur, nga politika, nga parlamenti, nga ekzekutivi, në këto stuhira ku ekzekutivi dhe parlamenti po përpiqet dhe opozita po e sulmon egërsisht, u mendoj që duke qenë që reforma drejtësie është një investim i pastër i Shteteve Bashkuara Amerikës, jam e bindu që në vimësi dhe deklaratës së ambasadës amerikane, do jetë kjo mbështetja e Blinken ndaj kësaj drejtësie dhe mos harojmë që personazhi më signifikativ i kësaj reforme është ai person të cilin zoti Blinken e nxori nën grata me shkrim, me firmë, me bull dhe pikërisht tekstin e zotit Blinken spaku faktikisht po zbaton tani, sepse për gjërat që u akuzua nga zoti Blinken, për herë të parë drejtësia shqiptare arriti t'i materializojë dhe t'i kthenë në një dosje voluminoze. Pasi aty shkruaj që u shpallën grata përpara 2 vjetësh. Që është një person që ka abuzuar me pushtetin që ka pasur për të pasuruar familjarët e tij. Edhe çka u provua edhe ligjërisht nga spakët dhe nga dosjet voluminoze të saj. Mirë, për t'i lidhur edhe ngjarjet apo zhvillimet me njëra tjetrën, sepse bëri bujë një le të themi fotografie disa politikanëve shqiptar të mazhorancës dhe të opozitës që ndodheshin në departamentin e shtetit javën e kaluar dhe fill pas saj kishte një kurështje për një pozicionim të zotit Gazmend Bardhi, i cili përkundër pritshmërive të kësaj fotoje që u shpërnda dhe u analizua në media, mori një rrugë le të themi ndryshe, totalisht nga pritshmëritë. Pra, shkoi tek personi që vetë sekretari Blinken që viziton Tiranën pak ditë më pas, shpalli në ngrata. Të gjithë këtë si e keni analizuar, pra pozicionimin e zotit Bardhi që tashmë e shohim dhe poshtë balkonit Sali Berishës? Unë për mua nuk është që të tregus dhe doja shumë që shqiptarët heqin dorë nga mëndësia e dikushme që pendonim që duke bërë një foto në koridoret e Kongresit Amerikan të Shtetit e tjerë, kjo të na riste kvotat në politikën shqiptare. Bles ne morëm vesh që shumë nga liderët politikas nuk kuftuan në mëngjesin e lutjeve. E bërë mëngjesin e lutjeve online nga hoteli. Nuk është tregus fotografi kur i në koridoret aty institucione mund të bësh me këtë duash, kurse sa për zotin Bardhi, personalisht kam intuitën që ai nuk mori atë që priste me vajtin e tij në Amerikë, dhe u detyrua të pozicionoj aty ku kelua e tur, jo pasër deri më tani. Unë kështu e lexoj që
duke qenë që politikanët shqiptarë shpeshherë janë edhe më falë për fjalën pejorative pazarçi për vetëm për interesat e tyre, ai nuk mori atë çfarë priste në garanci ose në një korridor të hapur nga Amerika dhe u detyrua të shkoj aty ku kishte qenë realisht, por që gjoja nuk e kishte harxuar kurin e fundit, të shkuarën poshtë balkonit. Ndërkohë, tek ai puzzle i madh i opozitës, pra me zotin Basha, Berishën, ndikimin ende që ai mund të ketë tek figurat dhe eksponent opozitar është zonja Rita Tabaku, që publikisht, pra ka dhënë mbështetje ndaj Gazmend Bardhit, por ndërkohë, siç është shprehur sot gjatë aktiviteteve të ditës, pra është kundër mënyrës së të bërit aksion opozitar, pra me dhunë dhe skenat që po shohim sidomos në parlament. Në lidhje me këtë pozicionim të saj, pra me këtë artikulim publik, çfarë mund të thuhet? Sepse edhe zonja Tabaku së fundmi ka zhvilluar një vizitë në departamentin e shtetit. Po, unë mendoj që zonja Tabaku është përpjekur të jetë në lidhet, do të jetë mos pozicionohet me asnjë grup, pasi ne shikojmë që Partia Demokratike është një krizë totale dhe gjithë po përpiqen të kenë agjendë personale për të mbijetuar. Dhe mendoj që qasja e saj unë kështu e lexoj. Pavarësisht mënyrës se si ajo ka zgjedhur, unë jap shumë të drejtë, sepse ne kemi parë kur Partia Demokratike dhe LSI-a dorëzuar mandatet, nuk i gjeti asgjë parlamentit shqiptar, vijoi punën normalisht dhe aprovoi të gjitha ligjet. Të njëjtën gjë po ndodh edhe tani, që nga buxheti i shtetit të gjitha llojet e ligjeve, Partia Socialiste po i aprovon me komoditetin më të madh. Fal edhe mënyrës të pamundur që ka zgjedhur krau i Berishës Gjoja për të faktorizuar, por duke dëmtuar në radhë parë interesat e vendit, interesat e demokracisë dhe interesat e demokratëve. Pasi asnjë ligj nuk po debatohet, nuk po Gjoja ka ngelur peng i komisioneve, ndërkohë me sjelljen e tyre mund të bërë një vandak i madh me komisione të tjera. Pasi PS-ja po e kalon me shumë kollajllëk të gjithë ligjet që ka pasur plan të kalojë. Do nuk kanë sjell asnjë rezultat protesta e tyre për shqiptarët. E qartë. Gjikoni, ju falenderoj që ishëm në program sot.